Punimet për rehabilitimin e një pjese të shëtitore së Lungomare 2 në zonën e ujit të ftohtë prej ditësh tashmë janë të pezulluara. Firma e cila ka fituar të drejtën e realizimit të këtij projekti nuk po punon më në zonë, gjë e cila vërtetohet lehtësisht nga pamjet që po transmetohen në ekran të filmuara nga televizioni Ynë këtë të premte. Mjetet e tonazhit të rënd të kësaj firme qëndrojnë të fikura prej disa ditësh në këtë vend. Gjithashtu, nuk po vazhdon as puna për rehabilitimin e kësaj pjese të shëtitores, fortifikimin e pjesëve anësore të rrugës, si dhe lidhjen e saj me tunelin e ujit të ftohtë. Vlen të theksohet edhe fakti që ky projekt duhet të kishte përfunduar brenda një kohe fare të shkurtër, pasi po flasim këtu për rehabilitimin e një pjese të rrugës vetëm disa metra të gjatë. Pezullimi i punimeve për realizimin e këtij projekti bam peng sot edhe burimin e ujit të ftohtë. Firma e cila kishte marrë përsipër realizimin e këtij projekti do të mbushte me zhavor një pjesë të bazamentit për të krijuar një rrugë poshtë vendkalimit të këmbësorëve në mënyrë që një mjet të futej dhe të pastronte aty burimin e ujit të ftohtë nga mbetjet inerte. Më pas do të niste edhe rehabilitimi i këtij të fundit. Kjo punë sigurisht prej ditësh gjithashtu e pezulluar, teksa burimi në ujin e ftohtë vijon të jetë i bllokuar nga mbetjet inerte. Ndërkohë, tek burimi në ujin e ftohtë vazhdojnë të shkojnë çdo ditë me 10 qytetarë të Vlorës, të cilët gjejnë aty ndonjë hapësirë fare të vogël ku ka mbetur ende ujë për të mbushur ujë për familjet e tyre. Qytetarët kërkojnë pastrimin e burimit dhe rehabilitimin e tij, teksa thonë se firma duhet të vazhdojë këtë projekt deri në përfundimin e tij. Ata e përshkruajnë si tepër të mundishme mbushjen e ujit aty. Çka ka ndodhur është mbushur me zhavor ajo pjesa ku mbushnin ujin, dhe tani vë dorë njëri që ta rregulloi. Po bën goxha gati 3-4 muaj kjo punë. Po firma aty ata edhe bën këto betonet këtu dhe nuk e rregulluan atë pjesën aty të burimit. Bëhet pak do një si burim, se populli vjen do pi ujë këtu, do iki këtu dje. Po jo çdo ditë, po një 3-4 ditë po një. Po shumë e vështirë, ja me zi futesh atje të shkemi se s'të lë ajo të futesh. Po ujit ai që na vjen në shpinë se pim dot, se nuk pihet njerë. Në çdo vend burime ka dalë për rrugët, s'ke çaj bën kësaj punë. S'është se vi unë vetëm, o këtu vin me qindra në ditë që mbushin ujë. Vjetet tutje jo, nuk ka qenë kështu. Mbushim kollaj. Syet po bën që në aty na korriku që ra një në tetor. Do ra një shije dhe solli zhavorin që atje çare deri tani 2-3 muaj kështu. Po duhet pastruar. I takojmë bashkistë ta pastrojë atë. Se ka prur nga gurët e detit dhe ka mbushur, ma ka pakujdesia jon ka nga 2 vjet ka. Po vin shumë të rallë vin, po vin. Ja një ishte tani para kur ishte ti këtu mbushi diçka me vështirësi, një gryk shumë e vogël. Edhe çfarë do bëj nga halli tash? Po edhe terapi nuk është i keq, edhe është i përpunuar, domethënë ka rënë, i kanë hedhur diçka kimikate që të jetë i pastër. Kjo do i pasur sa më shpejt, se është kultura jona ajo. Është bukuria e Vlorës. Burimi në ujin e ftohtë vjon prej muajsh të jetë i bllokuar nga mbetjet inerte. Pavarësisht kërkesave të qytetarëve, kjo firmë, e cila do të realizonte këtë projekt, nuk e ka prishur as pak terezin për të vazhduar punën e nisur.